dhe do të përballen mungesë të energjisë elektrike. Kemi edhe armiq të natyra të ndryshme. Kalon rrugës një kalimtar rasti edhe Musa e përcjell. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit, falënderimet i takojnë Zotit, përshëndetjet Muhammedit a.s. Miq të nderuar, kudo që jeni, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe falja e Zotit madhreshën qoftë mbi ju. Po takohemi në emisionin e radhës me një temë të veçantë, që unë e quaj tema e shpirtit, për arsye se këtë temë bërën nga shpirti. Është fjala për përmendjen e krijuesit tonë të madhreshëm. Është fjala për përmendjen e Allahut xhalla shanuhu, i cili na i ka dhënë gjitha të mirat. Është i vetmi pa fillim dhe i fundit pa mbarim. Allahu i madhreshëm përmendjen e tij e ka konsideruar dhe e ka vendosur prej ibadeteve dhe adhurime më të mëdha. Ka thonë Allahu xhalla shanuhu në Kur'an: "Ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Me përmendjen e Allahut xhalla xjalaluhu zemrat tona qetësohen dhe stabilizohen. Pra, kur na e përmendim Zotin, zemra jonë kënaqet. Pra, përmendja Allahut xhalla shanuhu do të thotë që zemrën tonë me vendos madhërinë e Zotit madhreshëm. Dhe vetëm këtë formë ne do t'ja arrijmë që ta fitojmë kënaqësinë e Allahut xhalla shanuhu. Përmendja Allahut xhalla shanuhu është edhe me zemër, por edhe me gjuhë, edhe me gjymtyr. Përmendja lloji më i mirë i përmendjes Zotit madhreshëm është kur ne meditojmë dhe përmendim Allahun xhalla shanuhu me zemrën dhe shpirtin tonë. Gjithçka që na rrethon neve, nga njerëzit, nga gjallësat ndryshme, por me theks veçantë nga gjallësat ndryshme, e përmendin Zotin e madhreshëm, e adhurojnë. Allahu dhe shumë ka thonë, nuk ka diç në qiell edhe në tokë, përveç se e madhrojnë Allahun xhalla shanuhu, e përmendin Allahun xhalla shanuhu, por ne nuk e kuptojmë këtë lloj përmendje, këtë lloj madhrimi që i bëhet Allahut xhalla shanuhu. Zoti i madhreshëm përmendjen apo dhikrin Kur'an e ka përmend shumë. Ka thonë Allahu xhalla shanuhu: "Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan." Ata cilët e përmendin Allahun xhalla shanuhu duke qenë në këmbë, por edhe ulur. Wa ala junubihim, edhe shtrirë. Wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard, dhe meditojnë rreth krijimit të qiellit dhe tokës. Dhe thonë: "O Zot, këtë nuk e ke kriju këtë." Pra kjo është e përmendja për cilën Allahu xhalla shanuhu na porosit dhe thotë: "Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira." O ju të cilët keni besu, përmendni Allahun xhalla shanuhu shpesh. Kështu thot Allahu xhalla shanuhu. Allahu i madhreshëm në surën El-Baqara, në një prej ajete thot Zoti i madhreshëm: "Fadhkuruni adhkurkum." Përkujtomni mu, unë ju përkujtoj juve, thot Allahu xhalla shanuhu. Përkujtomni mu, unë ju përkujtoj juve. Subhanallahu, kanë thot dietarët, nëse besimtari nuk ka asnjë lloj shpërblimi, nëse nuk ka asnjë lloj shpërblimi, mjafton që atë me përmend Allahu xhalla shanuhu. Pra, kur ne e përmendum Allahun, Allahu na përmend neve. Nëse ne e përmendum Allahun veten tonë, Allahu na përmend neve në veten e tij. Nëse ne e përmendum Allahun xhalla shanuhu me shoqërinë tonë, me mesin tonë, Allahu xhalla shanuhu na përmend neve në mesin, në mes më të mirë, ajo është mesi me laçë. Pra, kur ne e përmendum Zotin e madhreshëm, atëherë Allahu xhalla shanuhu na përmend neve. Pejgamberi alayhis salam e ka bënë një krahasim. Ka thonë, shembulli i atij që e përmend Zotin, në krahasim me atë që nuk e përmend Zotin, është sikur shembulli i gjallit me të vdekur. Pra, i gjallë qenë ka ai që e përmend Allahun xhalla shanuhu, kurse i vdekur qenë ka ai i cili nuk e përmend Allahun xhalla shanuhu, edhe pse merr frymë. Merr frymë, por nuk është i gjallë. Për arsye se nuk e njeh Zotin. Ka humbur gjithçka. Ka humbur gjithçka ai që nuk e përmend dhe nuk e njeh Zotin. Ndërsa ka fituar gjithçka ai që përmend dhe njeh Allahun xhalla shanuhu. Muaviu, Allahu qoftë i kënaqur me të, thotë jemi ulur me shok, me disa prej sahabëve shok të pejgamberit alayhis salam, dhe jemi ulur me shok dhe po e përmendum Allahun xhalla shanuhu. Vjen pejgamberi alayhis salam dhe po na pyet, thotë: "A jeni ulur me përmend Allahun xhalla shanuhu?"
A qëllimi dhe motivi që juve ju ka nxit, ju ka shty është që nuk keni ul për diçka tjetër vetëm me përmend Allahun dhe do të pyetën pejgamberit dhe thonë, jemi ulur vetëm me përmend Allahun dhe shon. Pejgamberi i thotë për Zotin, a nuk jeni ulur për diçka tjetër, a vetëm që me përmend Allahun dhe shon. Pyetën shok, ja Rasulullah, jemi ulur me përmend Allahun dhe shon. Thot pejgamberi alayhis salam. Thot mos nuk po betohem. Nuk po betohem juve për shkak që po dyshojnë juve. Por thot Zoti ka dërguar Xhibrilin. Edhe Xhibrili më ka njoftu se Allahu xhallashanuhu është duke ju përmend juve në mesin e melaçe. Është duke ju përmend juve në mes më të mirë për mesin e melaçe. Subhanallahu, shikoni çfarë vlere dhe rëndësie ka kur na përmendëm Allahun xhallashanuhu. Thanë që përmendja Allahut xhallashanuhu është pe ibadete dhe adhurime më të vlefshme. Pse? Është edhe prej adhurime më të lehta. I ulur e përmend Allahun xhallashanuhu. Nuk është kush që më kthy ka kibla. Nuk është kush që me qenë me abdest. Nuk është kush që me qenë kush e di çfarë gjendje shpirtërore. Me rëndësi është e përmend Allahun xhallashanuhu. Dhe kjo lloj e përmendjes të Allahut xhallashanuhu është adhurim dhe adhurim vetë. Nëse ju kthehemi njerëzve të mirë, për shembull po fillojmë me Muhamedit alayhis salam. Aisha radiallahu anha ka thonë se pejgamberi Muhamedi alayhis salam e ka përmend Allahun xhallashanuhu çdo gjendje. Çdo gjendje ka përmend, para mendon në çdo situatë, kur u hin treg, kur u dol prej tregu, kur u hin xhami, kur u dol prej xhamis, pa marr parasysh kur u hin shtëpi, vazhdimisht pejgamberi alayhis salam e ka përmend Allahun xhallashanuhu. Dhe ne do ta kemi shembull praktik Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Musa alayhis salam ashtu me ka përmend Zotin edhe ka bisedu me Allahun xhallashanuhu. Një ditë i ka thonë o Zot, a ka mundësi me ma plotësu një dëshirë, a ka mundësi me ma mësu një lutje, një formë, se si me të përmendun ty, po kam dëshirë me ma mësu diçka që si ke mësu kërkuj për njerëzve. Allahu xhallashanuhu më thot, o Musa, thuj, la ilaha illa Allah. Bërë shahadet. Musa, po bësesh, po ato Zot, po këto e din, këtë muslimanët e din, këtë shprehje. Allahu xhallashanuhu po i thot Musa alayhis salam, po s'ka fjalë më të mirë me cilën e përmend Allahun xhallashanuhu se sa fjala la ilaha illa Allah. Gjithë ju që po na dëgjoni, po na përcjellni këtë ditë bereqeshme, këtë muaj shejt Ramazanit, atëherë le të jetë gjuha juve sa më e njom duke përmend Zotin dhe duke thonë la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ibn Taymija, Allahu të qoftë i kënaqur me të, aq me ka përmend Zotin sa që vazhdimisht busti i tij ka lëviz. Një ditë disa prej nxënësve të tij i thonë, o imam, çka është puna jote që vazhdimisht bust po i lëviz? Çka po flet, çka po fol vetëm me veti? Dëgjoni çish përgjigjet ky dietar i madh, Zoti mëshiroft. Thot, unë kam thot zemrën sikur se peshku. Dhe sikur peshku që nuk mundet me jetu pa ujë, thot as zemra ime nuk mundet me jetu pa përmend Allahun xhallashanuhu. Dhe për këtë arsye vazhdimisht e përmendni Allahun xhallashanuhu. Për njerëzve të mirë ka pasur që mbrana ditën 11 herë kanë lexuar surën El-Ikhlas. Me mira herë kanë ra shahadet. Me mira herë kanë thonë subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Me mira herë kanë thonë o Zot fal na mëshirona. Vazhdimisht e kanë përmend Allahun xhallashanuhu për arsye se kanë kuptuar. Një ditë një njeri shkon te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i thot: "Ja Rasulullah, obligimet e fesë janë shtu. Dhe po frikojmë se nuk do të kemi mundësi mi praktikuar gjitha. Apo ma mëson një punë që nëse me cilën po du me bo vazhdimisht, që është e lehtë, cilën po du me bo vazhdimisht. Dhe nëse e bëj, atëre Allahu xhallashanuhu do të më shpërblet." Atëre pejgamberi alayhis salam i thot: "Le të jetë vazhdimisht gjuha jote njom duke përmend Allahun xhallashanuhu." Atëre përmend Allahun xhallashanuhu. Këto momente kur na po flasim në mënyrë që neve të na përmend Allahu xhallashanuhu. Allahu kur i përmend besimtarët në Kur'an,
ata që falen, agjerojnë, e bëjnë vepra të mira, Allahu xhaleshani i përmend thot, një prej kategorive që Allahu xhaleshani i përmend thot, wal dhakirin Allah kathiran wa dhakirat. Ata cilët e përmendin Allahun xhaleshani shpesh dhe ato cilat e përmendin Allahun xhaleshani shpesh. Thot pejgamberi alayhis salam, kur hen njeriu në shtëpinë e tij, e përmend Zotin, atëherë shejtani bëhet pesimist. Thot e humbëm strehimin. Thot për nëse ndodh që edhe kur të han ushqim me përmend Zotin, me thon bismillah, atëherë shejtani i thot aty në Paris vet, djajve vet, thot e humbëm edhe strehimin edhe ushqimin. Po Zoti mos e bëv. Nëse na nuk e përmendëm Allahun xhaleshanu, as kur him shtëpia tona, as kur ushqehemi, atëherë në konakun ton, gjatë gjej konak edhe shejtani i mallkuar, dhe në atë vend ku është shejtani i mallkuar, atëherë padyshim se nuk pritet hajër. Pra, nëse përmendëm Zotin, atëherë në shtëpia tona nuk ka vend për shejtanin e mallkuar. Por nëse nuk e përmendim Zotin, atëherë i bëjmë konak, besa edhe ja përgatitëm kur hojmë ushqim, nëse thojmë bismillah, ja sigurojmë edhe darkën shejtanit. Tham që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmend Allahun xhaleshanu çdo gjendje. Çdo krijesë përmend Zotin e Madhreshëm, por ne nuk e kuptojmë se në formën se si e përmend. Për fund, disa të mira do t'i numëroj, të cilat janë shumë të rëndësishme që t'i mbojmë mend. E para, të mirat kur na e përmendum Allahun xhaleshanu. Zoti na mbron prej shejtanit mallkuar, e që shejtani është prej armiqve tonë. E dyta, Allahu xhaleshanu na shpëton nga dënimi. Na shpëton nga dënimi i cili mund na vije si rezultat që ne nuk e përmendum Allahun xhaleshanu. Pastaj Allahu xhaleshanu na shpërblen botën tjetër me të mirat që ka përgatitur. Dhe shpërblimi dhe fryti kryesor kur na e përmendum Allahun xhaleshanu është se Allahu xhaleshanu na bën banor xhenetit. Wadhakirin Allah kathiran wadhakirat. Ata cilët e përmendin Allahun xhaleshanu shpesh dhe ato cilat e përmendin Allahun xhaleshanu shpesh, thot Allahu ka përgatitur për ta falje dhe shpërblim të madh. Inshallah Zoti bën që gjuhët tona me qenë njëma duke përmend atë. Inshallah Zoti na shton shpërblimin dhe inshallah asnjë moment dietës tonë nuk e kalojmë duke mos e përmendur Allahun xhaleshanu. Nëse banorët e xhenetit do të bëhen pishman në xhenet për një moment në dunja që e kanë kalu, kanë thot dietarët, do të bëhen pishman për atë moment që e kanë kalu pa përmend Zotin e Madhreshëm. Kudo që jeni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhe do të përballën mungesë të energjisë elektrike. Kemi edhe armiq të natyra ndryshme. Kalon rrugës një kalimtar rasti edhe Musa e përcjell.